Përshëndetje shikues të dashur të emisionit Privé Mirë, se po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë. Shpresoj që keni pasur një javë të këndshme dhe minutat në vazhdim e keni ndarë për të na shikuar neve normalisht. Bromin e sonte me nisim me një historie apo thon ndryshe me një dasëm, e cila është stër komentuar këto ditëve të fundit. Keni parë në rrjetet sociale pamje, veshje, nusje, ndëndrin e gjithë, mirë po nuk e keni parë ato që gjithmonë Privé u asjell. Ekskluzivisht e nisim bromin e sonme me materialin i cili është përgatitur për dasmën e djalit të këngëtarës së njohur Remzie Osmani. Se çfarë i uruan të pranishmit dhe si ishte atmosfera, na e sjell Privé nga afër. Të dielën broma në periferi të Prizrenit, po bëheshin përgatitjet e fundit për dasmën e madhe të shtëpisë së Remzie Osmanit, ku po martonte djalin e vetëm Hamzën, me tashmë bashkëshortën Gzimën. Mbi 600 të ftuar në një ambient prallor, dysha do të jepte fund veçarisë. Të ftuar ishin njerëz më të veçantë të çiftit dhe prindërve të tyre si miqt, të afërmit dhe bashkëpunëtorët më të mirë. Një gjë që e bëri dasmën të dallohej nga të gjitha dasmat tjera në estrad, mes shumë të pranishmëve në sallë ishte një tavolinë e madhe që Remzia dhe bashkëshorti kishin rezervuar për gratë dëshmorëve të Kosovës. Dasma kishte rregull dhe çdo gjë po shkonte sipas planit. Gjithçka ishte organizuar me shumë kujdes. Ambienti i dasmës ishte ndarë në dy zona me nivele të ndryshme. Në hyrje ishte vendosur një tavolinë gjigante ku të ftuarit do të mund të gjejnë emrin e tyre dhe tavolinën se ku janë ulur. Ambienti ishte dekoruar me lule, qirin dhe aksesorë të tjerë. Teksa në anën e majt, ishin vendosur muzikantët që po shoqëronin musafirët në koktej me muzikë të lehtë. Dhe tani vjen pjesa e sallës, ku dekori në gjithë ambienti po shoqërohej nga drita të ngrohta lëvizse, kurse tavolinat ishin mbuluar me çarçaf bezh, një ashtu edhe karrigat, teksa në mbështetëse kishin të thurura lule me fjanga. Shëndona qirinsh, ngjyrë ari të shoqëruar nga pasqyrat dhe shumë lëshmëri lulesh. Pjatat startuese kishin bi menyn e gjerë të ushqimit, duke filluar nga antipasta. Në mes të ambientit ishte vendosur pista e valzimit. Këto degët e thata që pishume apo pan pas gras, normal që në marë në natyrë, edhe me që veç është koha e fundit e ty në sa që u dashni mbrill ma arë, zëllësha po ju fundi kush zjarë në si gjenë. Remzia i donë edhe i ka në obarë, dhe më thonë. Njona prej ideve kur kam thonë, okej, okay, mundemi me shku me këto të të pothët, jënë prej luleve apo prej gjelbrimit, si kënë fakt është gjelbrim, por në ndërko thahët, të të është gjelbrim të cilin unë e kam në barë dhe pëlqej shumë. Shu që kjo ka qenë në është ta njona prej inspirimit, mas një iftesat kanë qenë me kalit grunit, në pamunësi me bo dekorin me kalit grunit, jemi mundu mi abull me diçka të rafërt me pampas gras. Në anën e majt ishte vendosur skena ku do të performonte për të pranishmit Shkurte Gashi dhe Ymer Bajrami, së bashku me bendin e ti. Na sonte me Ymerin, jemi bashk, skena me kursy veten, edhe pse dytë kemi u thu sot kemi arë prej Zvicrës, po shui mos atmosfera e mirë, edhe që që na skena me një sonte e ishë lodhen. Do të aloj me rjedhë, do arsme për me qenë tamën shikoj i e do arsme të me lonë me rjedhë, normal, si diskutuat e reportuari, po Dorsën të mëllon me rjef. Në kryet të salës ishte edhe tavolina e qiftit që diçka të tillë nuk besoj që mund të shohin në përditshmëri. Hami dhe Gzimja definitivisht solën shijet ndryshe të dasmave shqiptare. Ne ju uroj të gjitha të mira çiftit të ri, Hami dhe Gzimës, jetë gjatë lumtur të trashëgohen. Hamin e kam si më thonë, nështë ta një po, po e kam si vla të emin. Ishala do zoti shumë fat, me shumë pasars për qiftin, urime Remzis, Halilit, urime Hamzës, Gzimës, gjithat mirat e kësaj bote ishala. Qifti të ri uroj jetë gjatë dhe të lumëtur, e pashin lumëturin e krejt botës, qofshin të lumëtur si kur Remzia me Halilin, ishala mbushët shpia plot me një pa embesa. Lumë Remzia që po bëhet vjeherë. Unë e di që kanë me kalu shumë mirë, se Remzia është shumë e shoqënume, është njëra ndër mikeshat e mija më të mirat. E di që nusja edhe Remzia kanë me kalu për merak.
Unë uroj nga zemra urime u trashigofshin e paqin jetë gjatë të lumtur. Unë uroj gjitha të mirat e botës Remzijës për djalin e saj, edhe dash Zoti bëhet me shumë nipa e mbesa e i shijon mënyrën më të mirë, domethënë edhe këtë martesë, po edhe gjithë jetën me fëmijët e saj. Urime të madh për zemër ta për Remzin dhe Halilin e erë që për martesën e djalit, homit edhe gëzimës, ju urojt gjitha të mirat njëti, shëlla kanë farë, lumëturi e gjitha të mirat gjatë gjithë jetës. Remzis uroj martesën e djalit edhe Halilit, qifti të ri, shumë fatë, lumëturi, litja din qëfar bjerë rekonusja. Urimet gjithë mirat. Unë Remzis kisha mi thonë që prej sot e ka dhe një vajzë tjetër i ka dy, edhe ka mu knaqë edhe me së të ndëgjën njerëzit kërë thojnë jo reja, jo se ka mu knaqë me re, se na artistet jemi me shpirë tjetër dhe kështu që nuk ka me pas kur probleme nëse, i dëshëroj gjithat mirat, homit edhe gëzimes edhe Remzijes bashkë me këta. Gjithalile dhe të Remzi uroj martesën e djallit, inshallah knaqen me nusën, e homit edhe gëzimes, e homin e një dhe prej ofër është një djallë shumë i mirë, i uroj krejt mirat e botës. Prej zamërës i uroj shdo të mirë, homzës edhe gëzimes, martesën, Zoti i shpërblet me të gjitha të mirat. Uroj këtë gëzim familjar, këtë darsë madhështore, njerit, onësës i uroj martesën, i uroj qdo të mirë në jetën bashkëtore. Dasma filloj dhe zyrtaresht me muzik e valet të kësa rrëth orës 21:30 me hyrin e qiftet me një ceremonin ndryshe të zakonshmës. Pas i valzuan qifti, në fillim të shëgjruan nga banda me daule, Hami hapi dasmën me një kërkes kundrejt nënës të ti Remzijës. Djenje pa përshkrume, gëzim shumë i madhë, ta shi arsvetoj nonat e tjera, nga njerë të isha o zotë, po pse gjithë këtë valë, apo muj me thonë ashtë apo gaboj, qysh brës po nolën të valzu, qysh si në lodhë, 2-3 ditë darsëm, po për fëmijën tanë sinqerisht nuk po e nish lodhjen heq, edhe unë nuk kem nolë të valzu, edhe sonë të mendoj që kemi me kalu shumë mirë, me gjitha ta musafirë që i kom pasë në shpi, me gjitha dasëm që i kom bon shpi, shpresoj edhe sonë të do ta kem mirë. Kështu valja vazhdoj deri momentin tjetër ku qifti po prente me ceremoni tortën e bardhë shumë katëshe. E motra, babaj, e agji, hami, zdo të kishtë lezet mos uronin qiftin me sinceritetin më të madhë. Nuk mi me thonë ku natë, aman, së unë ato e kam si motër, e du si motër, edhe është një emocion i papërshkruar. Jam knaqë shumë kër i kumë po këta dy bashkë, dje, edhe sot kam shumë emocione, juroj tonat mirat edhe më kanë gjithmonë të lumëtor, se janë pjesa më rëndësishme jetës ta. Më kanë spori shëndetin edhe fatin, si të prinë shëndetin edhe fati, suksesin nuk më ngonë. Po, rea
realisht është një ndjenjë shumë e përzirë kështu, këtij gëzimit, këtij harris prej adrenalinës normalisht edhe i kemi pas dorësëm bukur të madhe dhe kemi mundu që me qanë që shkanë regull, normalisht, unë me të lahot e kom dimu në gjitho hap, edhe rëmzijës pa tjetër, edhe për hamin na, në hamin e kom pasit si djallin tim, edhe kam, alo. Të gjitha urime që qiftet marin për martesë janë kryesisht që familja atyre të shtohet me fëmijë. E çfarë duan prindërit si sefte me epitetin e gjyshërve? Gjyshja dy bineç, djale vajzë. E kemi edhe pak si familje në rotë, si temi, si ka nusja, si ka familja jonë, ishalla dy, se jemi familje vogël edhe menzi po pres me ushtu. Pa mërë prasisht. Nipi është e ka venë vetë, mesa ka në venën e vetë. Unë me dytë jenë përvu me hamin, hamë zënë këtë rastë dhe rionë, në kështu që nuk daloj. Pas 7 muajsh organizim, 78 orë pa ndërprej për të bërë këtë ambient siç edhe pat. Nata e tyre mori fund rreth orës 5 të mëngjesit. Të tra shkohen. Edhe ta shikues të emisionit Prive, ishte kjo dasma e Remzi Osmanit, një gjë më i miu siguru që për një periudhë të pacaktuar kohore nuk do të kemi dasma të showbizit apo të estradës, kështu që flani rahat se jeni tu ankushëm, se me zor pjushtin me i shiku.